përshëndetje shikues të dashur, jemi bërë bashkë në këtë mbrëmje festive për një fillim të mbarë të vitit. Dhe ku ka më mirë se sa të fillojmë vitin me personalitetet të artit dhe të kulturës, e të cilët tashmë kanë dëshmuar rrugtimin e tyre të suksesshëm, jo vetëm në Kosovë, por kudo në përbot. Viti 2022 për Kosovën ka qenë një vit për plot me ngjarjet kulturore dhe vlen të përmendem festivalet e filmit, festivalet e teatrit, bienalet e artit dhe panajiret e librit, por edhe ngjarjet e tjera të rëndësishme të cilat njëherit e kanë vënë Kosovën në hartën botërore të kulturës. Dhe këto sigurisht që janë Sunny Hill Festival dhe gjithashtu Manifesta Bienale, një ngjarje kjo që edhe vet mediat botërore kanë shkruar për të ngjarje të rëndësishme. E nuk po e zgjas më tepër, por tani mysafirët vetë se kanë ardhur në këtë ambient të këndshëm që The Hills në Ferizaj na ka bërë që të ndjejmë atmosferën festive. Dhe të ftuarit janë Adelina Paloja, soprano e njohur nga Kosova, por që tashmë është pjesë e skenave botërore, dhe gjithashtu Robert Nuha, koreograf i vallëzimit bashkohor, e që një herit ka marrë pjesë së fundi edhe si koreograf i pashqiptar në Izrael. Adelina dhe Robert, mirë se keni ardhur. Si po ndiheni në këtë atmosferë festive? Po, atmosferë festive, viti i ri, normal, s'ka se t'jetë ndryshe. Shumë bukur, në këtë ambient kaq të bukur, edhe me juve gjithve, për mrekulli. Në këtë edicion festiv, sigurisht që do të ketë edhe të ftuar të tjerë, por e keni idenë se kush do të jenë apo çfarë fushë i përkasin? Së di, të fushës besoj, të artit. Apo? Nuk e kam idem, por besoj që janë sukses shumë dhe do kem knajsin të ritakohemi. Po, sigurisht, besoj që po. E unë tani juftoj në hapsirën ku gjendëm tani, ndërko që juroj mirësa ardhje edhe dy tëftuarve të tjerë. E ata janë Shaban Behramaj, i cili është bariton në Filharmoninë e Kosovës, e gjithashtu edhe pjestari korit si parantum, dhe Vatra Abrashi, bashkëtemeluese Autostrada Bienale në Prizren. Shaban dhe Vatra, mirë se keni ardhë. Mirë se kemi gjithë, faleminderit shumë. Si duke t'jeni ambientu mirë në këtë atmosferë festive? Atmosfera po duket shumë e mirë, po shpresojmë që edhe kemi me kalu mirë. Jo po shpresojmë, po jemi të bindur që kemi me kalu mirë. Shumë mirë, realisht në këtë ambient shumë bukur, tash viti i ri filloi edhe gjithçka po duket shumë e freskët, po më vjen mirë që takova edhe Vatrën prej afër, edhe sepse na kemi ndjek punën një anë tjetër pa diskutim, po tash kemi mundësinë edhe me fol bashkë dhe me nda eksperiencat tona. Unë tashmë kam prezantuar dy mysafirët të parë dhe e keni idenë se kush janë ata? Në fakt jo, jemi shumë kurioz për mi taku edhe të tjerët. Besoj që janë prej fushës së artit dhe kulturës, kështu që më nxjerrin që ta zhvillojmë bisedën bashkë. Edhe unë po mendoj se emisioni juaj është kryesisht i orientuar tek arti dhe kultura, po besoj që janë njerëz fushës edhe sigurisht është dikush prej kolegëve të mi ose kolegeve të mia edhe pa diskutim mezi po pres me i ptakun brenda dhe me fol dhe me nda eksperiencat tona. Atëherë nuk po e zgjas më shumë, por ju ftoj që të bëhemi të gjithë së bashku dhe të fillojmë bisedën për gjëra të bukura që ka përshkuar vitin aq më tepër, sukseset e shumta që keni arritur deri më tani. Tëftuarit në edicionin festiv të emisionit Artema nuk kanë nevoj për shumë prezentim, sepse vetë puna e tyre dhe përkushtimi e gjithësësi edhe sukseset kanë bërë që edhe Kosova të vendoset në hartën botërore të kulturës. Mirë se keni ardhë dhe njerë. Atër, po filloj me Adelinën. Adelina, ky vit ka qenë një vit mjaft aktiv për ty. Të kemi pa në shumë ngjarje, duke fillu nga Shqipëria në 110 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, pastaj në Kosovë ishe tek forumi i gruas për paqja dhe siguri. Gjithashtu, edhe mos i përmendim gjitha ato koncerte që ke pas me Filharmoninë dhe me shumë kompozitor dhe dirigent që kanë ardhur nga jashtë. Por, çfarë e bën ndoshta gjithë këta aktivitet që të jetë kaq i begatshëm, sepse në një moshë të tillë të jesh kaq aktive sigurisht që nuk është e lehtë.
Natyrisht, une gjithmonë e them, suksesi nuk është rastësi, duket, sepse duhet punë. Punë edhe pasion, sepse në artë pasion është jetek, edhe unë me këtë pasion, fatmirësisht po më ndjek, qysh prej moshës 6 vjeçare, kur kam fillu në mënyrë profesionale prej shkollës muzikës e tutje, edhe puna sistematike e përditshme, do të thëtë, dohet me qenë në hap edhe me kohën, edhe me kërkesat, me punë, edhe me dashuri për profesionin. Kjo me ndaj. Robert, po e filloi edhe me sukseset tuaj, ku tash së fundi ke qenë në Izrael, si koreografi pa shqiptar që ka performu pikrisht në këtë vend. Çfarë përvojë ishte kjo për ju? Përvojë jetësore, në fakt, përveç profesionale edhe në big pomen personale. Ka qenë një ndër, më të themë, sfidat më të bukur atë jetës time. Sepse përveç asaj kulturës që e veçon Jeruzalemin specifikisht, gjithashtu ka qenë shumë interesant me qenë pjesë e një skene koreografike që njifet në botë që është shumë e zhvillume, sidomos për dancin bashkëkohor. Pra për mu ka qenë një ëndër e realizume. Atëherë, si duket kjo tavolinë është tavolinë e sukseseve, sepse si nanën e djathtë, si nanën e majtë, i kam njerëz që vërtet kanë shënuar suksese, e pëndalem edhe të tivatra që tash së fundi Autostrada Bienale dhe ju, si bashkëthemeluese, tashmë jeni antarësu në rjetin kulturor të Fondacionit Allianz në Berlin. Çfarë do të thonjë ka kjo për edhe për shtetin e Kosovës, sepse në fakt po e prezantoni? Fillimisht e atribut këtë tavolinë si tavolinë të suksesit, po me gjithat edhe ne kemi knatësin me qenë bashkë me ty në një emision, pas shumë sukseseve që kjo pas në emision, kështu që është nderë dhe knatësi për me përërëzu vitin së bashku. Për neve si Autostrada Bienale ka qenë një vit, mund të themi, jarëzakonshëm, me gjithë se nuk e kemi pas edicionin, jemi të ubogati për edicionin ashëm, që është në vitin ashëm, por e kemi hap hapsirën tonë Autostrada Hangar. Dhe ashtu si që përmendat, jemi pjesë e rjetit të kulturës, të Allianz Foundation. Jemi shumë të lumtur që fillimisht po e përfaqësojmë Kosovën, po dhe gjithë regionin. Do të thonë prej regionit tonë dhe prej Kosovës jemi e vetëm organizatë kulturore që kemi pas fatin me punu së bashku në projekte shumë interesante për 3 vite. Shaban, edhe për ju sigurisht që ka qenë një vit i sukseseve me atë shumë koncerte, por gjithsesi duhet përmendet edhe si vit i sukseseve dhe për Korin si Parantum. Këtyre muajve të fundit keni u thu qaq shumë, sa që na keni bo me umbur gjithë me sukseset e si Parantum, por ajo që vlen theksohet janë se gjithë shka është tek keni super energji, bëhet super punë dhe super dashni në gjithë shka, në gjitha këto sfera, por cili është ai cilësi i suksesit, themi, mos të bëjmë kështu shablon, por në fakt janë në çdo olimpiad që keni marrë pjesë, është atmosfera që Kuri si Parantum sjell krahas gjitha shteteve tjera, është ajo që ju veçon edhe veçon Kosovën në fakt. Atëherë fillimisht për mua është natësi me qenë sonte këtu, edhe është hera parë që marr pjesë me një emision festiv. Shumë e thonë si përmbyllje e krejt vitit. Na imi taku bashkë, që shë përmendje dhe vatra, në shumë qoftë koncerte, qoftë shfaqe, koncerte të Filharmonis, po dhe si Parantumit, po dhe shfaqe në teatr, edhe bashkë me juve që bëni një punë tjarë zakonshme si emision, edhe ju falenderoj shumë që na kjo një hapsire neve si artist me shfaqë punën tonë. E shumë knaci dyrë të hapëra gjithmonë nga televizion, nga dhe të këja. Realisht, që shë edhe përmendje Adelina ma herët, duhet një dashni shumë e madhe, sepse Kori si Parantum është kërë vullnetar. Në më thënë, asë njënë prej antarëve të korit nuk paguhet. Edhe kjo nënkupton që nëse nuk e dënë që atë shumë si punë edhe si muzikë që na e bojmë, atër është e pa mundë me realizu një qëka tjilë. Na pulltojmë që atë shpesh, so ka njerë për thëmë, së pojnë zirë të isha priko ferit e që ma mirë. Se vazhdimisht jemi të lutu edhe kemi pas fatin edhe normalisht falë punës edhe suksesi që kemi të regu, e përmende edhe ti që gjithdo festival jashtë vendit që kemi marrë pjesë, kemi dalë triumfues me vendin e parë, po flasim për vende të zhvillume, që ka një jetë muzikore, korale të zhvillume me vitet tona, por që na kemi arrit me ju marrë zemrën juridisë edhe publikut, me energjin që kemi shfaqë për atyne, që është një energji
më i me thonë tipike shqiptare për me dollë dhe me tregu se kush jemi dhe se çka mundim me bo. Ndoshta kjo është ai çelësi i suksesit të Polit si para ndonjë. Zuar. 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 E përmendëm që gjithë keni qenë pjesëmarrës në vende të ndryshme të botës dhe sigurisht që nuk është e lehtë. Keni udhëtuar për gjatë gjithë vitit sepse ju kanë përcjellur në vazhdimsi, por a keni pas probleme me viza? Unë Nina, si person që bëj shumë statuse, lidhe me këtë ndodhi që ndodhi në Facebook e kam fjallën, edhe para pak jave që bënë një statuse në lidhe pikrish me punën e vizave dhe që të faktin që po përflitë që liberalizohen tash vizat. Ta shfarpati kemi na momentin që liberalizohen vizat, ndodhë lufta tretë botënore. Edhe prapë s'kujna me shiu, qatë shumë e kanë zgjallë këtë procedurë, qatë shumë e kanë stër zgjallë, me thonë. Sa ma jemi bo bajat, ma nuk besaj, dhe i sa ndodhë për një ma kjo akt. Vizat gjithmonë problem, sidomos kjo pjesa e aplikimit, aden, që po besaj gjithë bajtohemi këtë pikë, me gjithë ato dokumenta, me gjithë ato kohë pritjes, termineve, është një problem i këgja i madhë. Unë sa herë aplikoj, të një shola herë a fundit që pa aplikoj. Kështu që për herë fundit, tash do më thone, kom marë për 2 vjetë, po në vend se më ugësu që kom marë për 2 vjetë, kom thone një shola viti fundit, do më thone që viti ashtë më viti fundit që kena me utu pa viza, se definitivisht është një proces që me gjithat kërkan angazhim, kërkan, do më thonë, ko. Po në anën tjetër nuk të bënë me undi shumë mirë, me gjithë se përshkam për përfatësan vendin, sa herë kemi lëviz për punë.
tu e poshtë mund qëllime. Se ka pasë edhe artist që pavarësisht që kanë qenë artist, nuk kanë mri me qenë në gjarje ku kanë qenë ftuar. Absolutisht, absolutisht. Kështu kemi pasë fatin që kemi marë vizat, po me gjithat bën mund t'i keqë për pjesën tjetër, të cilat do më thonë nuk mundën me kry këtë procedurë ose me marë termina, ose gjithmonë është një fazë e si keqme ma shumë se sa që është ekzimit kur e merë vizën. Kështu që unë prapë po thamë përshpresoj që viti arshëm është viti i fundit që kemi me pasë nevoj për viza dhe kom o hapë një mësi shumë e madhe për krejtë rritë dhe mes me pasë nevoj me hynë ato procedura, rende, pa termine, etjera, etjera. Pikrisht, po për ju, Robert, gjatë bisedës para se të fillojmë, tregove diçka që e ki pasë një vështirësi. E njëta situatë, po mëndaj për gjithë, po fakt tash edhe kemi fillu pak më mësu me këtë farë punë, nuk e di që këna e bo kërë bëhen vizat, kam pak problem më ambientu. Unë herën e fundit isha në Izrael edhe nuk kam pas problem absolut dhe kjo është merite ambasadës Izraelit në Shqipëri. Po, kur e më fut atje për me hy në Izrael, pritja ka qenë shumë e gjatë, sepse ai polici që ishte aty nuk e dinte në fakt si ishte sigurt për pasaportën, kush është ky vend. A ka drejtë? Në farforme, ke pak e çuditshme, dhe më mbrau pak me prit një 2 orë gjysmë, 3, përfërsisht. Po, të pak të në ke shku, ke performuar dhe... Për shkak që polici nuk e kishtë qartë ku është, edhe nuk e njifte asë dokument, dhe i sa erdhe pas taj tjertë që ishin ma specialist, sigurisht, edhe pas taj më thënë, okej, vërdo. Edhe një prej problemeve që është, dhe ma thënë, duke të vetja si inexistent, edhe, po besaj që është edhe botra kanë më nërejtë sanët, edhe, kemi me kalli më dhe këtë krisë. Adelina, ke posti nëj problem, apo ka shku mirë gjithë shka, se ka atët e tjerë që kam fatë me viza? Në fakt, kurdoher që kam apliku, naturisht se kam marë viza, sepse kam pasë shumë viza kështu përshka këtë punës, me ftesa. Ta një kam diku dhe për 2 vite një vizë, po është tjerë zakonisht e mundimshme aplikimi, se që thanë, edhe të tjerët. Edhe për të rindë, po sa qërësht një mbyllje, e mendjet aqë të hapura, e aqë shumë do të thëtë bagaj për me mujtë me... e kreativitet për me mujtë me aservu botës do të thëtë kur po daljem, sa është e papranushme thjeshtë, ma, gjithë këto vite do të thëtë, është e papranushme. Kuptoj që është problem edhe politike, gjitha do të thëtë, po pësojnë generata e generata të tëna. Atëherë, po e bëjnë mjekëzuar për vizat e gjithësësi edhe për sukseset që do të vijnë pas taj sepse artistët në e sjelim për mes ustimeve të tyre ku do në botu ke prezentuar dhe shtetin e Kosovës. Gëzuar. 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 Atër të ndalim tek një tjetër pyetje që ka të bëj me bashkëpunimet në ndërmjet artistëve. Të zëtë, sa e për cilin artistët artin e njëri tjetërit? Për shambull, Vatra nuk e di, besoj që ka qenë sepse Vatra edhe është marë, pavarësisht që është bashkë me Luce, Autostrada Bienale, është marë dhe me muzikën. A shkoni në ngjarjet e njëri tjetërit, qoftë në koncerte, qoftë në shfaqet, në koreografi që i bën Roberti, apo në koncerte të Shabani, por edhe aktivitetet të shumë ta që në asjel Autostrada Angan? Realisht, unë jëmë shumë e ljumë të që me qëtat jeta kulturore në Kosovë shumë vibrante dhe realisht ndodhin shumë në ngjarje kulturore që për një me e bujnë diferencen edhe në Kosovë dhe bujnë ndi mirë që ka ngjarje. Pa marë parasysh, dhe me thonë, shumë shpesh ankesave për hapsira, etjera, etjera, ke të rëgën që kur ka kreativitet, ka program, i thejmë dhe barierat e hapsirave dhe ngjarjet e ndryshme kulturore ndodhin, si shkak i shumë aktiviteteve dhe njerëzve cilët janë individual, kreativ dhe prodhojnë të uponë, unë mundohen shumë me shku dhe mi përcjellë shumë, përshkak që dhe realisht bje dhe prej kësaj dëmë thonë sferë, na organizojmë Bienale Ndërkombëtare të Artit Bashkëkohor, po në anën tjetër dhe përgjatë këtë vitit kemi aktivitetet ndryshme, shtu që në momentin e parë që shoh diçka që është ndodhë me shumë knaci, shkoj se është shumë e rëndësishme, qëta sferat me i përcilë dhe me umbu shpirtnisht me artë. Dhe kjo sigurisht për dëshmonë edhe biseda, kështu në ndërmjet veti, sepse po shije që është një... po shkojmë me zvete. Energi. Edhe unë personalisht mundohem t'i ndjek dhe përmbushem se të ke fundit artë është i bukur edhe të hapë horizonte treja ndës
ndoshta ideje për mbushje shpirtërore, cilat pastaj natyrisht të i inkorporon në interpretimet edhe të tuat. Po mendoj që pak a shumë në Kosovë mungon puna në ekip, jo vetëm në art, por në të gjitha sferat, më thënë, jemi të prirur, të jemi shumë mirë si individualitet i shquar në shumë fusha, po pastaj puna në ekip ngecë, fatkeqësisht. Por përsa i përket zhvillimeve, do të thotë në vend, posaçërisht tek publiku i artit, mendoj që nuk kemi vend për më u anku. Mundemi me u anku që nuk po mundemi ne me ja ofru infrastrukturën e duhur, me ardhme, me përcjell, me ndëgju një koncert të mirëfillt ku na investojmë, do të thotë, ndoshta muaj të tërë duke punuar edhe në detajin e fundit. Mirë po, nuk e kemi ende sallat e gjitha këto merat. Andaj, kur po e kemi mundësin me afru ofër publiku, si që është të përshamë rasti, kur isha soliste tani me koncertin grandios të Filharmonisë të Kosovës, do të thotë me gjitha të artista në stenë, ku ishte, do të thotë, Filharmonia, pasta ishin korët e dy fakulteteve të Universitetit Hagi Zeka në Pej, pasta edhe në Prishtinë, e kështu me radhë, do të thotë, ne e kishim një publik tjerëzakonshëm me mira veta aty, dhe jo vetëm ato ulës të cilat ishin të rezervuara, por edhe kalimtar rastit, të cilën ndoshta në një mënyrë tjetër ndonjëherë hezitojnë, se nuk dinë se si me u gjinë dhe mi u afru më afër, apo kuptojnë. Po kjo është e mira po vetë fundit, qoftë Filharmonia që e organizon në koncertet në shesh gjatë verës, do të të shkon tek publiku, por ka edhe tek artet vizuale që vërtet kanë fillu më herët, po edhe këto forma janë vërtet mira që edhe arti të shkoj tek publiku, jo gjithmonë publiku tek arti. Po, skena alternative, do të thotë pastaj. Ne kemi dy përgjësi të mëdha, mendoj. Përveç krijimit të artit së cili në fushën e vet, edhe ato që e përmendi edhe Vatra, do më thonë, ides për me i tërhek njërst edhe me i bo me armën a pa. Për shambull, unë jam pjesë e Filharmonisë tash 10 vite, edhe di që numri i audiencës për këto vite është rritë vazhdimisht. Po kjo ka ndodhë si pasoje se cilit prej individve edhe pjestarve të korit ose orkestres, se cilit e kemi këtu një tafërm, se cilit e kemi këtu një shok shoqe, një ku ta diu një person që i njohim. Sigurisht profesioneve tjera. I kemi nëzit me arë me po një koncert të Filharmonisë edhe me i tregu që nuk është ndoshta i paraqykimi që juve që e keni për muzikën klasike. Edhe mandej ata kanë ardhe, kanë pa, dy ka pëlqy shumë, edhe mandej koncertin e radhës nuk ka mungu, po përveç kësaj ka marrë dikon tjetër me vetë. Dhe në këtë formë, mendoj që është zgjeru rjeti i artë dashësve, ose masak me thonë njerëzve cilët e ndjekën jetën e muzikës klasikën në Kosovë, po edhe të veprimtarive tjera, të pushave tjera të artët. Atëherë për gjitha këto suksese, ja vlen të bëjmë një gëzuar dhe duke uruar që edhe ky vit na pret me suksese të tilla. E kemi njësë në rrugë barë, e po bësaj që zuar. Atëherë, nuk do të kishte kuptim, në këtë tavolinë kemi sopranon e njohur dhe gjithashtu edhe baritonin, e të mos kemi muzika që më tepër në këto net të bukura festive, për ta filluar një vit të mbarë, kështë që besoj që i shkon këtë. Naturisht nuk më t'ju them jo. Jo që gjatë darkave zakonisht. Po ja vlen. Po këndoj pra diçka cila është kushto më e popullit, një kompozim të bukur nga Pranvera Badi Vuku nga Komisoria Ynë, e që shumë pak e din që në pikrisht nga ajo është e kompozuar, kënga Ma Fal Atë Busqeshje. Ka qenë nga ajo dhe interesohen tërë se pikrisht tash po e them kështu në moshën e hershme, dikon kam qenë 10 vjeqe, kur pas luftës në një festival unë prezentova si soliste, por pikrisht me kompozimin tem dhe me tekstin tem. E ajo ka qenë diçka kështu risi e kohës e gjithë paku janë nga onë, dhe pikrisht Pranvera Badi Vuku ka pas qenë juri dhe më ka pas nderu me pikë maksimale. Dhe ajo për mu ka qenë një shtytje e jashtëzakonshme, do të thotë kështu, përveç tjera që vlerësoj natyrisht për kontributin e saj në sferën kompozicionale. Ma fal atë busqeshje, e më mbush me lumturi, ma fal atë busqeshje,
E më mbush me lumturi, asgjë nuk më ka mbetur, tani gjitha i humba, dashuria dhe gëzimi. Për mua e kujtoj hatakim me love dashuri, jetoj me atë për qafim që ma dhurove ti. Bravo dhe juve që përshën gjithë dhe falemderit për këto. E këndova naturalitet të ullët. Thash mos. Sigurisht, nuk e kemi orkestrë këtu në prapavi. Edhe ashtu akustika shumë. Falemderit shumë, e kur jemi këtu te muzika, dua t'ju pyes se a ju shkon ndonjë ditë pa muzikë? Apo muzikën e keni kudo? Ju dy, ma mirë mos më ju pyet. Por... A ndodh që mi u shku dita pa muzikë? Nuk ndodh, mund të them kështu me shumë bindshmëri shumë të madhe. Muzikën e kam shumë të pjesë prej fëminisë. Me gjithë se nuk kam studiu shumë për muzikë matutje, po kam qenë flautiste prej diku klasës 3 dhe në klasën e 9. 6 vitet shkollën fillore të flautës e kom përfundu. Me gjithë se s'kom vazhdu për shkak të tjera dëshirave që kom pas, me gjitha ka qenë njëra dhe periudat ma lumë të natë minis, për shkak që vetë fakti kur studian, po mëne kur je pjesë e shkollës muzikës, në dimon shumë, qoftë në aspektin e fokusit, qoftë në aspektin e dëshirës me rritë dëshirën, disiplinën për muzikë, shijen me kultivu, kështu që kanë dikur shumë mirë dhe pozitivisht, që pak e kom një deformim kuptimin asoj që se cilë muzikë që ndëgjaj shumë shpejtë mësoj tekstin, kështu që të në kohën jam edhe të këndu, nuk e kom zonjën shumë të mirë, po me gjitha atë në të nditën jam edhe të këndu edhe të ndëgju muzikë, kështu që muzikën e kom shumë për qef, edhe për ato edhe mund muna shumë edhe mi për cilë në gjarjet muzikore në përgjithsi, qofë muzikës klasike edhe muzikës dëmë tonë, në zvatë në se. Muzika është si pjesë, sidomos për neve koreografët dhe na që ka flasim me gjuhën e trupit. Muzika, melodia... Muzika është ajo që i lidhë, sigurisht. Është, si me thane, pandashme. Dhe njënë artët cilat bashkë e formojnë një diçka që neve pas taj në magjepsë, ose e jep një kontribut të na. Kështë që asë njerë, dhe më thonë, gjithmonë jam ndjekje të muzikës, qoftë edhe për kultivim të shijeve të mija, por qoftë edhe për inspirem e për gjithçka tjetër. Muzika është e pa evitueshme dhe domosdoshme. Vërtet se muzika është natyrisht pjesë shoqëruese e jetës, ajo është mes nesh, do të thotë në një farë mënyrë, biles. Aq do të thotë ka shkuar thellë mendimi rreth muzikës, sa për shembull John Cage ka një vepër e cila është 424 në zonë gaboj dhe ajo fare nuk ka interpretim kështu në formën me zë apo me instrumente. Dirigjente i jep shenjën, do të thotë, dhe aty fillon vepra saktësisht për aq minuta sa dhe shkruan titulli. Mirë po, për gjatë asaj kohe, publiku koncentruar do të thotë që të ndëgjoj në ambientin që rrethoj tingujt të ndryshëm, do të thotë. Sepse muzikë ka gjithëherë mes nesh, do të thotë, ndëgjon diçka dhe muzika është e tillë që do të thotë ta lën edhe imagjinatën më tepër, sepse çdo kush e përjeton ndryshe, madje ka vepra dhe pa tekst. Do të thotë e lën imagjinatën tonë të lirë se si ti po trotone. Në këtë pikë kisha më thënë që vërtet se muzika sidomos në shtetin tonë dëgjohet, po jo gjithëherë muzika e mirë, do të thotë. Dhe në këtë pikë do duhet më tepër ndoshta angazhimi institucioneve arsimore që të servojnë dhe të bashkëpunojnë më tepër me sistemin arsimor të shkollimit të ulët azam, që të kultivohet muzika e mirë dhe të kultivohet shija ndër vite, do të thotë, sepse pastaj ata fëmijë do të rriten në të ardhmen dhe kjo vazhdon në mënyrë zinxhirore.
duke i përfshi pastaj edhe mediat natyresht, cilat e kanë punën dhe impaktin e vetë të rëndësishëm, e jo çdo herë mediat, posa që është ato publiku e servojnë të thotë mirën dhe pastaj një publik laik në këtë fushë, cili nuk din mi ndoa vlerat, e merë atë si të mirëshim dhe të mirë, dhe kjo do të të vazhdojnë atë familje, ajo familje në të ardhmen, dhe kështu do të duhet që qysh nga mosha e hershme të instalohet dhe të mësohet që ta shijojnë gjezin e mirë të artit, qoftë muzikës, po qoftë edhe të arteve të tjera, natyrisht. Ça dure toujours, on s'en souvient. Un bon jour, c'est l'amour et le cœur va plus vite. Car la vie suit son cours et l'intérêt d'amoureux, d'être amoureux. C'est le temps de l'amour, le temps des copains et de l'aventure. Le temps de l'amour, c'est long et c'est court, ça dure toujours, on s'en souvient. Un bonjour, c'est l'amour et le cœur va plus vite. Car la vie suit son cours et le bien amoureux d'être amoureux. C'est le temps de l'amour, le temps des copains et de l'aventure. Quand le temps va et vient, on ne pense à rien malgré ses blessures. Car le temps de l'amour, c'est long et c'est court, ça dure toujours, on s'en souvient. On s'en souvient. On s'en souvient. On s'en souvient. Çfarë ndjenje është kjo kur jeni kashi shteteve të tjera, sepse gjithve ju ka rënë në për festivale apo me bashkëpunimet ndryshme me artistë ndërkombëtar. Si e ndjeni vetën kur vërtet shteti ynë lartësohet? Po, pastaj përgjithësia shkon për te vetës, të thënë, dhe e ndin barën edhe peshën, po saqërisht ne që jemi shumë lidhur me kombin, për shkak të vujtjeve ndërvite që e kemi pas, jemi shumë lidhur me familjen, me kombin, edhe këto vlera natyrisht të pastaj e ndim si kur bërgj me i plasu dhe me i përqu, dhe të si vlerat të pastra, fisnike. Në këtë rast unë e kom pas fatin shumë shpesh, dhe të dhe kam di këtë barë. Në e para, për shembull, ka qenë në Paris, kur kemi qenë në Filharmoninë e Kosovës, kam qenë solistja kryesore e veprës, kur e kemi interpretuar një vepër të Carl Jenkins, një mesh për paqe, e cila do të thotë është shkruajtur pikërisht për viktimat e luftës në Kosovë, një vepër interpretuar në botë mbi 2000 herë për shembull. Dhe un kam qenë me lot në sy, por me lot në sy kanë qenë edhe publiku, do të thotë se të kanë ditë përmes tingujve, por edhe përmes vargjeve që kemi shpjeguar. Pastaj kam qenë në Filharmoninë e Sofjes në Bullgari, ku së bashku me pianistën dhe mikën time Lulja Elezi në Festivalin Evropian të Muzikës kemi interpretu veprat vetëm nga literatura ynë kombëtare, do të thotë, dhe një muzikë e arzakonshme. Publiku i pranishëm vërtet se kanë qenë kështu të themi te për të impresionum se çfarë melodie, çfarë melosje të bukur pastaj do të thotë kështu e kemi.
dhe të tjera interpretime, por ta zëm e fundit tani do të që po e ndipa ka shumë varë, nërse pëse muajve të fundit kam regjistru një specializim dhe perfekcionim vokal pikrisht në Itali. Në Itali, fix. Dhe është me më të mirët e kohës, kështu të themi, me 7 artistë të mdhenjë. Për gjatë gjithë vitit do të bashkunosh me 7 artistë një orë muzikës. Dhe të të rjedhin direkt nga Metropolitan, La Scala, pas taj nga shkolla dhe kam punu direkt me Pavarotin, Montserrat Caballé, dhe të Diana Damron që janë emrat për ata që njojnë muzikën klasike, klasa A, si që kemi themi, dhe të mësosh nga më të mirët, pikresh në belkanton, në teknikën, më të mirë, dhe të të ajo është të jarëzakonshme. E jam e vetë mja shqiptare që jam përzgjedhë në atë grupë prej 10 solistëve nga mbar bota, dhe po e ndi këte, dhe po e ndin edhe ata dhe tëtë, sepse po e vlerëson njërë zakonisht përveç teknikës, por edhe mishërimin e emocionit që ne si popull shquemi në gjithshka, në fjallë, në vepra, në artë, në siguri, tek lëvizit dhe tëtë, sepse kemi më të shprehën këtë anën emotive dhe tëtë shpirtrore. Gjenja ma e bukur se duke qenë të mbyllën si popull, gjithmonë me ndojmë që nuk jemi kërkon, ose jemi largë prej vendeve tjera dhe popujve tjera dhe kulturave tjera, po në fakt kur dalim edhe i takojmë edhe i shojmë edhe i dëgjojmë edhe të tjerët, duke përformuar edhe korët, edhe solistët e s'harën si, mande e kuptojmë... Shë që shpesher jemi më të mirë. Shpesher jemi më të mirë. Edhe mande e këtë bënë me undi shumë mirë pa diskutim. Po, shqetësimi tjetër është që kur këthejmë në Kosovë, mas krejta atyne mundësive që janë atje, edhe kushteve, dhe se gjithmonë infrastruktura ka një rëndësi shumë të madhe. Adin, kur flasim për sala, në halas kemi salë koncertalas, teatr të operës, edhe mandi kur këthejsh këto dhe balafaqosh me një infrastruktur jo adekuate dhe që u përmendë dhe ma heret, mandi këtë banë me undi keq, që një punë e madhe që bëhet prej muzicienve vendorë, ndoshta nuk shkon aty ku duhet për shkak të kushteve jo të pavarshme. Na e dim për shkak që është me interpretu në salla pa akustik, ose e dim që është me interpretu me një sallë ku ka shumë akustik, që pa ashtu është e dëmshme, ose me një që është kisha shëndohë, kur ti nuk ke vend ku mundesh me nejnë prapa skenë dhe direkt prej ambientit, prej oborrit futesh në skenë, komplet një ndrym i madhë dhe edhe i temperaturës, po edhe i skenës, i ndryqimit edhe krej këtu ndikoj në interpretim edhe po si duke na jemi shumë të fortë dhe adaptohemi shumë shpejt, për ndryshe nëse e merë një karë ose një interpret i cili funksionon në kushte normale, po flasë gjithmonë, me siguri kesh me pas shumë probleme. Jashtë, ku jam për shambull me qenë edhe një ndrim i temperaturës edhe 2-3 gradë, që për shambull prej dhomës ku shtra për me dojnë në skenë, absolutisht që nuk pranon. E ne dalim prej acarit në borë, direkt në skenë. Edhe prapë se prapë të sukses shumë. Kjo është ajo që na veçonë si komë, besoj. Jo që tërë po vlerësone dhe artistët cilët kanë vendosë me e zhvillu karjerën këto dhe tëtë. Jemi të kalitër, me një farë mjëre me kushtet, me gjitha ato, po ju gjithëherë vlerësohën. Shumë më i vështirë dhe më i egër e rrethi ka njerë po mdukët këto, të tëtë se sa mundësit që po janë jashtë, sepse jashtë po të kryonë ka shumë alternativa për me poasë sukses dhe i miri shtyhet për para. Për të risa të këni, pa këzë më e fështirë në këtë këtë. Edhe Vatra, ndi që përgjatë gjithë vitit ka qenë në vendet më të njora të kulturës, ka qenë Parisi, Venediku, ku ju keni marë pjesë vërtet edhe me të tjerë shtete për krah. Sigurisht që këto përvoja, përshpresojmë që do t'i vini një funksion edhe në Kosovë? Absolutisht, bile, tash kur me ndu, po më në kërëbënë, të pyte një shatu me ndu, përshkak që një pjesë organizatës, do më tonë, autostrada bienales, gjithmonë kur dalim jashtë, po dhe kur jemi këtu, pra, posa qërish kur dalim jashtë, gjithmonë aja ideja autostrada bienales prej Kosovës, do më tonë, qka përfacimi Kosovës, do më tonë, një farforme ma është, aja pjesa individuale, komplet, është invisible, po është zhveshur, edhe delë përfacimi i Kosovës, edhe kur thiremi, kur ftohemi si bienale që ndodhë në Kosovë dhe që mirët shembul, realisht, edhe për regionin dhe për vendit tjera. Një shembul kështu që ka ndodhë, të më thonë, këtë vetë, ka qenë që Pirelli Hangar Bikoka, Fondacioni Pirelli Hangar Bikoka në Milano, është njëra prej atyne që te për shumë ka bu pështypje dhe sërë kemi shkune, jo ma gjepës prej krejtë koleksionit dhe ekspozitave që jënë bo aty dhe kemi marë si shembul kër kemi shku.
çka ka ndodhur si vjet për dallim prej viteve të kaluara, domethënë na kemi marr ftesë prej universitetit dhe Pirelli Hangar Bikokës për me shku në Milano me ndo eksperiencën ton të krijimit të institucionit. Domethënë ne tash jemi ftu për me ndo eksperiencën ton që e kemi kriju, domethënë si Kosovë, vend që ata me marr si shembull, domethënë. Ka qenë diçka shumë domethënë normalisht për mburse, me të bërë shumë më undi mirë, sidomos, që Kosova, dhe më thonë, është prezentu atje në universitetin e tyre, ku kanë marë pjesë shumë, pjesë marës, dhe më thonë, kanë qenë konferencë njerës të kulturës, artit prej vendeve të ndryshme, shë që me përfacu Kosova, me ndo eksperiencën tonë të krijimit, të bienalis, të një hapsire, si është kryu forma, mënyra, ka qenë shumë, realisht, ka qenë shumë për mbursën anën tjetër, po e përmendën edhe kolegë që është realisht një përgjithësi shumë e madhe qysh edhe ne i prezentojmë Kosovën jashtë, po në anën tjetër gjithmonë është ajo në mendjen tonë që çka mundemi me pru nën Kosovë për me pas përfitim gjenerata tjera edhe targetit cilën na punojmë edhe fushan cilën na punojmë. Që gjithmonë është ajo që na pe ofrojmë, po ndajmë një eksperiencë shumë të mirë, apo mirë të shembull jashtë, për çka është edhe na që mundemi me pru këtu, edhe ka pas shumë bashkëpunime edhe kanë bashkëtikësi bashkëpunime të ndryshme që ne ja sjellim Kosovës edhe realisht edhe investime të ndryshme, edhe rjetë të ndryshme të bashkëpunimit siç ka ndodhur për shembull tash shpejt edhe në Belgjik, kështu që kjo na bën na jap motiv pa marr parasysh punës që bëhet shumë e madhe gjatë krejt vitit edhe i harrojmë orët, i harrojmë që weekend e krejt, po në fund është manera për mbushja kur është rezultatin edhe që është për të mirën e përgjithshme. Sigurisht. Me krenari. Po për ju, sigurisht që edhe për ju ka qenë një... Njësoj, për mënoj si, edhe si parafolës të dhe kjo është diçka që nga për cilë neve që merëmi me këtë punë dhe që kemi vendosë me najtë këtu në Kosovë, me edhe në kontributin tonë qoftë në pikpamin e themelimit institucioneve, si që është Bienalia, po ashtu edhe duke eduku gjenerata të reja, një që jam edhe vetë pjesë, po ashtu me qenë pjesë përbërse e filharmonisë edhe dhe më thanë se cili prej nejsh, po edhe shumë tjerë që janë sot praneshë me kemi një kontribut veçantë edhe gjithmonë balafaqohemi me këtë përgjithsin edhe knasin që tjepët kur del dikun edhe prezentohen, sidomos në nivel shteti edhe nivel vendi. Pra, momentin që i ke flamurin ose sistemen e shtetit tanë për para... Përgjithsia është në marrë, po në faktë dhe krenaria... Po sigurisht në marrë... Kur dalim sukses shumë. Pas taj gjithashtu, pikrisht kur del, edhe kur punon, edhe kur prezentohesh, edhe merë feedback e shes sa me të vërtit ke vlerë, ato që e tha dhe Shabani që kënë e rëna përshka këtë izolimit, jemi shumë dyshus ndaj vetë vetës, po potencialisht është një stonë, është i jashtëzakonshëm. Për shembull, unë me bindje e thëmë që nështë a jemi për popujve, sidomos në pikpamin e koreografisë ose valzimit, nështë a, sidomos në region, së diskutohet, po një për popujve që jemi multitalentum, jemi gjithë talentum për me kërcy, për shembull. Për mu, kë ka qenë vitin me angazhimet më të shumëta që kam pasë në herë njëtë, edhe normalisht jam shumë i lumtën edhe për faktin që kam bërri me mbërri gjitha këto angazhime përveç sferës muzikës, unë marrë pjesë edhe në teatr edhe pjesë e disa shfaqeve bile bashke Makara me Robertin shpesh me qenë pjesë përbëmë se disa shfaqeve kam lujtë edhe tek Indiri tashma regjisori maj mirë që kemi pas në Erbe, kemi lumi, kam pas fatin fakt. Kë vetë, për mu, normalisht andrat nuk përfundojnë asë njerë, gjithmonë kitë që ka me punu edhe që ka me andru për me synu, për matutje, po që ka me veçu për e këti viti është performansa jam në Berlin Filharmoni ose Filharmoni në Berlinit me korin si parantum në mars të këti viti, që ka qenë ndjeni jashtëzakonshme, është një sal që është andrë është do artisti me performu, atë në fakt. Edhe unë kam pas fatin me performu edhe një pikë solistike të veprës Memli Kelmendit, i cili është dirigenti i korit, pashtu edhe kompozitor, i cili ka shkru një pjesë solo e në kasë për mu, gjallë për cilin jam shumë falëndërus edhe më ka bo me undi shumë mirë.
me prek një skenë të tillë siç është Filharmonia e Berlinit, pa diskutim, më me veçu për këtë vit që është një ana prej ëndrave që ndoshta më pas pyet para pak muajsh nuk e kisha besuar që ndodhi, po ja që ndodhi. Dhe tjetra është roli në operën e La Traviata, opera e parë që është realizuar në këtë vit në Kosovë, pra është një ngjarje historike dhe debutimi jam në këtë rol që unë kur një se kësha mendu që ka me debutu nëse ndodhë në herë, me debutu me rolin e baronit në La Traviata. Por ja që ndodhë, pra nda jeta i ka disa të papritu, na shumë interesant, disa këthejsa që nuk i pret, por që janë bukura këtë që ndodhë në dhe shumë njëse ardhura, pa diskutim. Atëherë për gjitha këto suksese, ja vlen të bëjmë një gëzuar dhe duke uruar që edhe ky vit na pret me sukseset e tilla. E kemi njës në rrugë barë, e po bësaj që zuar. Shpresojmë për më të mirë, po çfarë do të uronit për një vit të mbar? Unë e kësha njës me gjenatët e reja dhe pikrisht me ato që po ikin të rritë prej vendet. Po flasë për njerët që du në artën edhe që dojnë me u zhvillu në dhe fushat të ndryshme, që asë njerë mos me ndalë të ndjek andrat e veta dhe mos me ndalë për asë një loj sfide e sidomos mos me u dorzu, me qenë konsistent. Edhe mas me lëshu venin e vetë, se fundja fundit me ven tanë nuk ka. Sigurisht, Adelia? Po, natyrisht, në këtë fund vit, se cilje e bujmë një introspekcion me vetë vetën dhe me po amë thëtë se ku janë ato. A janë të realizuara, shpesherë dhe nuk janë gjitha të realizuara, në thëtë. Edhe suksesi tek e fundit është relativ. Kur nuk mundesh me thonë, jam shumë i sukseshëm, apo nuk jam, sepse qka është sukses për dikën, nuk është për dikën tjetër. Andaj, gjithë se cili du thëtë me gjithë lumëturin në atë arritje se qka e ka bo. Më rëndësish u mundu nga vetë vetja me nëzirë më të mirën, teme. Ndërsa, kur e ke një andër dhe punon në adritim, nëse arritë truri me imaginu, nuk është nuk mundesh me realizu, dhe të taj është kryesorja. Në të kundër të në që ka mund të temë, të kemi shëndetin, lumëturi, një harmoni, mirëqenje dhe të mundohemi, t'ju gëzohemi edhe gjërave shpesh herë kështu që në parim duke të vogla, dhe të tëtë, por në fakt janë kryesoret edhe me ato të sopë sa në ndërtojmë atë lumëturin e vërtit. Reale. Atër dëshira kështu individuale ka pa fond, po nëse flasim kështu në përgjithsi për formatin matë përgjithshëm, sigurisht që shëndeti është qëka të cilën ne i lutemi gjatë gjithë kohës, dhe në anën tjetër e përmendëm edhe tritë, edhe gjeneratat, edhe kontributin, ndoshta ton individual, po edhe si shoqni, kështu që prapë të them që Kosova është vendi mundësive, realisht, ka shumë mundësi, ka shumë që ka me u bo, është një rini jashtëzakonshme, kështu që është mirë që me pa këtë si cilën sfidë, ndoshta si cilën ëndër, me pa ndoshta si mundësi, për me mujtë me arritë, realisht, se ka
domthon individ ka organizata, ka kompani, ka njerëz të cilët kanë bërë punë të jashtëzakonshme dhe janë modele që mundën më ndjek, që mundën më realizu andrat me një punë, me pasion, me konsistencë, që çka është e mundur. Kështu që po uroj që si para falësit e tjerë, që se cili ta gjej vetën edhe çka do që kërkan, që të gjenë lumturi, edhe në të punoj shumë në realizim të andrave, përshka që mundësi ka shumë edhe në Kosovë, nuk ka nevoj me dy pjashtë mundësit. Kosovë është e sarnës. E ardhme, ja. Punë dhe vullnet, konsistencë, më së më dursu, realisht. Pengesat dalin në ndërkohë, po krejt të i kalohen, edhe në fund, kër është e rezultatin, ato harohen komplet. Po, pak ka shumë u thanë, Gjana, që duhet me u thanë, realisht, duhet me punu shumë. Kjo me ndoj që është mesajë më i rëndësishëm. Për gjitha ta 33-a cilë të ka një andër dhe një dëshirë, duhet me punu shumë, edhe fort, edhe mos me u dorzu, pavarësisht sfidave, pavarësisht momenteve që thua din që jush po e lasën, nuk muj me vazhdu, po prapë për te asaj ka diçka të bukur, edhe me probleme, edhe në Kosovë, edhe po du me ndërlidh të Kosova, mendoj që duhet me dasht halo ma shumë vendin tonë. Unë mendoj që kjo na mund nga më këgja shumë. Jemi patriota, po jemi në momentet saktume, po jo gjithë dhe vetë. E kjo atë dhe dashuria njësë edhe prej një gjestit tjeshtë, edhe qoftë dhe nëse nuk e vun një letër në tokë, që është një diçka shumë e vogël, po që bëhat shumë e madhë me kalimin e viteve. Kështë që me dash ma shumë vendin edhe me qenë ma të bashkum, sepse të bashkum mundemi me bëha ma shumë gjanat bukura për Kosovën, po dhe për vetën, për diskutim. Atër minutat shkun shumë shpejt, edhe në këtë edicion festiv të artemës, të emisionit artema, sigurisht që isha shumë ndëruar dhe lumëtur që t'ju kemë gjithve me gjitha këto profile, me gjitha këto suksese, me gjitha këto të arritura për gjatë gjithë vitit edhe viteve të kaluara, dhe gjithësësi që edhe unë e kam një urim, dhe ajo që dua të uroj është bitë gjitha shëndeti, si që përmendi edhe Adelina, dhe dashni, dashni dhe vetëm dashni e sigurisht edhe paqe. Por fare në fund, unë nuk mund të përmbyll këtë emision pa falenderuar gjithë ekipin realizues që përgjatë gjithë vitit punon për emisionin Artema, duke mos haruar edhe ekipin realizues dhe fantastik të këti edicioni festiv, të cilët edhe në japin vullnet, në japin komplimente dhe gjithë shka tjetër dhe gjithë gjithë dele bukur kur ekipi është i kompletuar. Dhe prap për fund dhe për një përmbyllje të bukur dhe për një vit, fillim vit të mbar, sigurisht që do t'ja thejmi muzikës për me shku. Me shku mbar e mirë, me një gëzuar. Me harmonisht, se muzika harmonisht si e lëkëse. Me muzikë gjithë bashkë. Falem të tërështë, dhe për energjinë e arzakonshme, përshkak që sot shkoj shumë shpejt emisione, përshkak që na ke bërë me undi mirë, edhe për gjatë krejt vitit. Edhe duke qëndru afër punës tonë është dhe më te pas taj, kështë që falem deret. Gjithmonë me shumë knaci për gjërat bukra. Për emisione me kontent shumë të mirë në artë, kemi shumë nevoj, kështë që të përgëzojmë edhe për krejt punën e arzakonshme të ekipit ju dhe ju e personalisht që e bani gjatë këtë vitit, kështë që na jemi të nderuar. Falemderit shumë, falemderit shumë. Falemderit juve. Atëherë, në mbetët këngën, cilën këngë do ta këndojmë? A mos keni ndonjë preferencë? Apo të vazhdojmë me? Për momente s'po kujtohet, po unë ju bashkohëm. Kash që tekstet e këngëve. Po i këndoj pra një këngë bukur shqipë, me që me shqipë, shqipë, do të thëtë një perlë të komisorit Regjo Mulliqe dhe kënduar nga ikona në qëmi e Pagarusha një lule. Një lule që m'ka sheltash aman vijgjith shoqet banët e drit. Një lule që m'ka sheltash aman vijgjith shoqet banë të drit. Bukurin ma
knoqe. Pa më mirë se sa më e përmbyll këtë emisionin. Faleminderit shumë gjithë dhe që ishte. Vërtet, vërtet ju jeni. Vërtet me perla. Atëherë, gëzuar, gëzuar, gëzuar. 2023-ta që të gjitha e gëzuar.